Dhe bati i nisru në kuvënd nga lideri i opozitës Sali Berisha mbi korporatën elektroenergjetike shqiptare, ka degeneruar në akuza ndaj zëvendës kryeministrit Namik Dokle. Ka interes shqiptar, apo ka interes apatrid si ky, si ky këtu që del dhe mashtron shqiptar, që vjen dhe leh këtu në parlament për Fatos Nanon, si që thot a ju për faktin e vetëm se, ed i denancoj drogën e familjarve ti në Spanjë, për faktin e vetëm se, i shpërndau dosjen në të cilën e kanë ndjekur për agent shërbimeve tuaja, për bashkëpunëtor shërbimeve tuaja. Cila është e vërteta këtu? Lavdi Zotit që sot është 1 prilli. Së dyti, dua t'i them Zotit Berisha përsa i përket keshit, nëse ka dyshime nga ato që shfaqi, e ka të drejtën e ti të kërkoj komision hetimor në parlament dhe ne jemi të hapur të bëjmë këtë komision, të hetojmë në çdo vend ku ka dyshime se abuzohet. Në telekom, në kesh, në bujqësi, në tregti, në të gjithë sektorët ku ka merak se abuzohet. Sepse edhe ne jemi kundër abuzimeve dhe parlamenti duhet të ushtrojë këtë funksion të kontrolit parlamentar në çdo sektor ku ka mendim se mund të jetë abuzuar.